on this day. 13 prill 1743 lindi Thomas Jefferson, presidenti I tretë I Shteteve të Bashkuara, është edhe themeluesi I aktit të pavarësisë. Më 13 prill 1906 lindi Samuel Beckett, dramaturg dhe poet I njohur irlandez I shekullit të 20. 1946 lindi këngëtari R&B Al Green, 76 vjeçari I cilësuar ndër këngëtarët e soulit më të mëdhenj të gjitha kohërave. Njohu famën me këngë si Tired of Being Alone, Let's Stay Together dhe I Can't Get Next to You. Ka fituar 10 çmime Grammy gjatë karrierës së tij. 13 prill 1950 është ditëlindja e aktorit ikonik të Hollywoodit Ron Perlman. U bë I njohur me filmin Hellboy dhe me rolin e Biker Clay të seriali Sons of Anarchy. Julia Rose mbush sot 49 vjeçe, aktore e lindur në Zambia, mori famë me filmat Sweet Old World dhe The Girl with the Dragon Tattoo. 13 prill 1976 lindi Jonathan Brandis, aktor I tërheqjes fatale vrau veten në vitin 2003 për shkak të depresionit si pasojë problemeve të karrierës. 1978 lindi Carles Puyol, ish mbrojtësi legjendar I kombëtares së Spanjës dhe Barcelonës. 13 prill 1992 është ditëlindja e aktores Jessica Vanessa. 30 vjeçaria ka interpretuar në filma si Perfectly Single apo Till Death Do Us Part.